quhet Dritë në rilindjen e Venecias, ekspozita personale me 7 vepra e Helidon Xhixhës, skulptor I lindur në Durrës në një familje artistësh, me një karrierë ndërkombëtare, skulptura në çelik, metal industrial me sipërfaqe sipasqyrë që reflektojnë qytetin e Venecias. Televizioni italian I ka kushtuar një kronik të posaçme ekspozitës së skulptorit shqiptar, I cili me veprat e tij I ka dhënë një ndriçim më shumë Venecias. Sempre cercato plasmare le mie opere attraverso la luce. Gjithmonë jam përpjekur të përjetësoj veprat e mia nëpërmjet dritës. Në kohët e errëta, ne kemi nevojë për dritë. Kjo ndodh si në Venecë ashtu edhe në gjithë botën, kur ne lundrojmë në pasiguri. Arti ka pasur gjithmonë një rol të rëndësishëm duke treguar gjithmonë të vërtetën. Dhe ajo që dua të tregoju nëpërmjet dritës së artit tim është rilindja e Venecias. Është një lidhje e fortë ajo mes Xhixhës dhe Venecias. Në Bienalen e 2015-s, ka sjellë Icebergun, Një skulptur të vendosur në kanalin e madh, një vepër që denoncon me forcë ndryshimet klimatike nëpërmjet një arti që pasqyron realitetin. L'arte ce la fa sempre. Arti a del mban gjithmonë, edhe pse është një periudhë izolimi, kur të gjithë janë kaq të friksuar për të ardhmen, për të nesërmen, artisti është ai që bën gjithmonë një hap përpara. Ekspozita Dritë në rilindjen e Venecias është e hapur deri më 20 dhjetor.